Os materiali përgatitur nga ekipi ynë. Jemi rikthyer në studio Shkua për mysafirën tonë. Ju kemi paralajmëruar që kam të ftuar zonjën Mrika Aliu nga Fondacioni për nëna dhe fëmijë. Pra, kur flasim për nëna dhe fëmijët, ne të gjithë e dim që kujdesi për to është mësej nevojshëm. Për kundër shteteve të zhvilluara, tek ne nuk ofruan edhe aqë mundësi për nënat dhe foshnjët. Për kujdesje, kam fjallën, kësaj radhe pra Fondacioni për nënat dhe fëmijët, për shumë aktivitete në ndim nënave dhe fëmijëve, kësaj radhe me Mrikën do flasim për shumë aktivitete që do i kenë në këtë muj. Për shëndeti, mirë se ardhët. Mirë si ju gjitha. Një mirë se ardhëm, Mrika, si qdo e tjetër, do dhe të ndalëm të aktivitete që do mbatë mas disa ditëve bët fjallë për Let's Dance, a mund të nësë përgosh më shumë qëfar për mba? Po, kjo është një ngjarje vjetore për ngritjet fondeve, Let's Dance, ose ndyshe të valzoj. Kjo është viti 3 që mbahet, në fakt kjo është një, ka njësi ide 3 vite më parë prej Michael Gold dhe Zana Qifi, që janë një, kanë qenë pjesë një programit të leadershipit, ku edhe njëkosisht në fund të ati programi është dashtë të dizajnojnë një projekt ose që mund të një farë forme të nëzis kompanit që krasë punës të tyre ditore, që është punë kuadrë të vizionit tyre të kompanis, të ketë edhe një komponente që japin mbrapa për shëqërin apo për komunitetin, dhe duke pa punën e aksionit për nana dhe fëmi, ka vendosë që kriot një ngjarje të cila i del në ndihmë nanave dhe fëmijëve. Kështu që bashkërisht pastaj e zgjeru ekipi organizativ dhe kemi ardhur me këtë ide të vallëzojmë ku ftohen kompanitë, ambasadat, përfaqësues të organizatave të ndryshme, po dhe qytetarët, marrë me një ngjarje ku gjithë bashku njëkohësisht një farë forme ndihmojmë apo kontribuojmë për një kauz të mirë, po jo ma atë rolin ose qëllimin viktimizus ose emocional ku një farë forme emocionohemi ose ndihemi keq gjatë ngjarjes, po të kundërtën, ndihemi mirë, të festojmë që e kemi një fondacion tillë dhe një mundësi me kontribu. Po, duke krahasuar vitet e kaluara, ka shkuar mirë, si duke dhe ka pasur interesin. Po, vitin e parë ka shkuar shumë mirë, që është të më thëmë vitin 2014, dhe kjo ka qenë mandej arsyeja pse kemi vendosur si ekip me vazhdu edhe me ndërtu një ngjarje vjetore, ku dihet që çdo vit, kryesisht gjatë muajit shtatorit, vjen ngjarja Let's Dance, e cila ndihmon nanat edhe fëmijët. Dhe kryesisht stili i ngjarjes është në kamp, një mbledhi, nuk do me thonë pa tjetër me ditë me valzu, edhe ka muzikë, të performojnë bendet ndryshme, muzikan, DJ, të cilët gjithë vinë, papages, dhe më thonë, një farë forme gjithë sektort, ose gjithë aktert, po i bashkojnë një kauzë mirë, edhe kjo është edhe qëllimi që të vazhdohet, ndërtohet kjo ngjarje vetore. Prej viteve të kaluare, dikun rreth 350 deri 400 persona marrin pjesë, kështu që kjo është edhe pritshmëria edhe këtë vetë. A ka shumë të saktuar të kontributit, apo kush sa do? Janë dy forma që është mundë me kontribu, bizneset, korporatet e ka një pakot sponsorimeve. Ideja është ne mundohemi që gjejmë edhe sponsor për ushqim, pije, në rastin konkret edhe muzikantët vinë pa pagesë, ashtu që të mos ketë ngjarja shpenzime, po të gjitha donacionet nga bizneset dhe nga shitja biletave të shkojnë drejt aksionit për nana dhe fëmijë. Kështu që bizneset kontribuojnë kryesisht në njërën prej pakove të sponsorimeve, e cila jo është dërgu ka disa muaj më pare dhe në vazhdimësi jemi duke pranu konfirmime prej kompanive. Edhe mënyra tjetër, ata që cilës kam biznese, munden me kontribu për mes bljerjes biletave, cila kushton 30 euro për person, po që përfshien gjithë ushqimi, pijet, edhe aktivitetet tjera cilat janë në kuadrë të ngjarjes. Kemi pa një farë forme qëmim të përbalushëm, krasuar me vitet e tjera, marë parasysh që ndështë një mbramje dalim për ndë një darë kose me shëqëri, edhe është afërsisht ajo vlerë që i shpenzojmë. A do duhej bileta janë numër të caktuar për shqitje, keni cakun se sa dëshironi t'ja arrini fundet? Po, bileta cilat janë në shqitje për individ, me qenë se cila kompani me rastin sponsorimit e ka dhe një numër caktum të biletave që mundet me pru ekipin, stafin e tyre.
varësisht prej pakos, për shembull 20-15 bileta, atëherë numri i biletave që është në shitje për individ është i kufizuar. Janë rreth 200 bileta, të cilat janë të shpërndara në disa kafene në Prishtinë, ku qytetarët mundet me shku, me kërku me pje biletën edhe mandej në hyrje me atë bilet me ardhë me marrë pjesë në ngjarje. Po, është kjo njëri prej aktivitetave të këti muaj, por e kemi edhe një tjetër në Zvicër që keni planifikuar të realizoni që ka po të njëjtën qëllim. Po, a keni bërë të gjitha përgatitjet? Jam bërë edhe që gjitha përgatitjet. Kësa rrëdhe në ka ra bukur afer dy ngjarje. Po, kemi një dy ekipet ndryshme që janë duke u marrë me organizimin. Kjo në Zvicër mbahet me 29 shtator në Cyre. Prej orës 7 është restorant Enet. Atje në fakt janë tëftuar kryesisht rjeti bizneseve të diasporës që operojnë në Zvicër, po edhe individ të cilët jetojnë atje dhe kanë dëshirë që të kontribuojnë për kauzën e aksionit për nana dhe fëmijë në Kosovë. Ne në fakt ashtu që të sigurojmë që ndryshmërinë e fondacionit, po njëkohësisht sigurojmë që gjithë ndihma jonë të mos ketë mungesë të fondeve. Gjatë tërë vitit zhvillojmë mekanizmat ndryshme dhe aktivitetet ndryshme që sigurojmë fonde për të financuar këto programe. Kështu që zakonisht e kemi një ngjarje në njërin nga qytetet e Evropës, si vjetë e kemi në Cyre, është ngjarja Let's Dance në Kosovë që vetëm tregova dhe është një ngjarje në New York. Janë këto tri ngjarje me të cilat ne mundohemi që gjatë vitit të sigurojmë fondet për të financuar. Dhe për kraje keni gjetur edhe në ato shtete, do thotë siç është New Yorku dhe Zvicra. New Yorku dhe Zvicra, atje i targetojmë, kuptot, komunitetin shqiptar që jetojnë atje. Edhe jemi shumë të kënaqur me ndihmën. Në fakt në New York është pashtu viti tretë këtë vit që organizohet, ndërka që në Cyre jemi për vitin e parë edhe për neve është një vit testus. Mirë po, të marë parasysh qërë komunitetit humanitar kemi atje, besoj që kam rezultu me sukses edhe ajo ngjarje. Për krajet, besoj nuk do që mungojnë, tashmë e keni me që edhe kontakt dhe gjitha përgatitjet janë bërë. Do doja të dinë në cilat pjesë dhe ku investohet më shumë, ku ka nevojë më shumë të investohet apo të bëtë më shumë saj përket solidarizimi për nëna dhe fëmijë. Po, ne në fakt me gjitha këto ngjarje që organizojmë, po edhe me mekanizma tjerë të sigurimit të fondeve, ka disa ngjarje vjetore që i organizojmë, ne mundohemi që të bëjmë sigurimin e fondeve për projektet ose për ndihmën për nanat edhe fëmijë për vitin e ardhshëm. Do të thotë gjithçka që sigurohet këtë vit, mundson që këto nanat edhe fëmijët të përfitojnë nga ndihma jonë edhe vitet në vazhdim. Në rastin konkret i kemi rreth 7 programe të cilat menaxhohen ose ka nevojë për financim të vazhdueshëm vjetor. Disa prej tyre që mojmë i përmend që edhe këto fonde që po ngriten edhe me Let's Dance edhe me ngjarjen në Cyre do të financojnë është hapja qendrave informuese për shëndetin e gruas. Është nevojë esenciale që së paku se cila komunë të ketë një qendër ku gratë pa pagesë munden me orientu në çfarë do kohë dhe marë informata se atë janë të bazuara në evidencë rreth shtatzanis, rreth gjithanjes, rreth kujdesit për fëmijën, rreth tash kemi edhe depresionin e paslindjes, jemi duke, vazhdimisht duke pasuru shërbimet e qendës me tema që janë të domosdoshme për nanat, po edhe për partnerët e tyre. Program tjetër që e financojmë është edhe programi i kancerit qafës mitrës, që është një shërbim i ri që në bashkëpunim me komunën tash po ofrohet si shërbim pa pagesë, pra bërja pap testeve në kuadër të qendrave të mjekësisë familjare në Prishtinë. Roli jonë aty është që të sigurohemi që ka mjaft informacion për nanat, që të shkojnë ta marrin shërbimin, edhe të njëjtën kohë vazhdoja ndihma teknike për institucionet që të vazhdohet të një farë forme të përforcohet shërbimi edhe më shumë. Programet tjera janë pashtu furnizimi me medikamente dhe pajisje që janë esenciale për me shpëtu jetën e nanës edhe fëmijës. Këto furnizime i bëjmë edhe për qendrën klinike universitare të Kosovës këtu në Prishtinë, po edhe për spitalet tjera rajonale që janë jashtë Prishtinës. Ndihma vazhdon me që janë shumë e madhe, ne mundohemi që çdo vit
të prioritizojmë ato pajisje të cilat janë të domosdoshme për reagim të menjëhershëm me ishkutë. E bëni me siguri kontrolin apo një farë lloj analize edhe në qendrat e tjera për të parë se për çfarë është nevoja më shumë. A ka nisur tashmë t'ju kontaktojnë edhe vetë nënat që dëshirojnë të jenë pjesë e programeve të juaja dhe punëtorët e tjerë shëndetësor? Po. Po vazhdimisht na kontaktojnë edhe nënat, edhe punëtorë shëndetësor, e paraqesin brengat ose si me thonë ato nevojat e tyre për ndihmë. Ne kemi një bord drejtorëve që është bord mbikëqyrës i organizatës, e kemi gjithashtu edhe një komitet mjekësor me të cilët analizojnë cilat duhet të prioritizojnë sepse kërkesat janë të shumta dhe fondet janë të limituara, kështu që duhet me bëjë një prioritizim çdo vit, ku po intervenojmë sistem, çka po ndihmojmë këtë vit, me cilat aktivitete, që të arrimat misionin tonë të përbashkët, që është me ullë shkallën e vdekshmërisë nanave dhe fëmijëve. Kështu që në bashkarisht bëhet taj prioritizimi edhe mandej bëhet plani punës për vitin e radhës. A është një nga vitin e vit nga puna që bënë dhe programet ngritjen e vetësimit të nanave dhe të bavaluarve për konsulta, nëse kanë shqetësime ku të drejtohen dhe të tjera? Po është, po mendoj vërejë dukshëm ndikimi i shëbimeve edukative në për qendra që marri nanat edhe partnerët e tyre. Këta mas mire e masim në disa format të vlerësimit, ku e masim nivelin e ngritjes e vedijes, po dhe njëtën ku eksperiencen, pasi një grua shkan me linë në kuadrë ginekologjis në QKUK-ë. Aty e bëjmë një krasim atë eksperiencës linjes për gratë cilat kanë marrë shëbimin e qendrave tona edhe për ato të cilat nuk kanë qenë pjesë e qendrave dhe aty shetë krasimi e eksperiencës linjes në këtë rast mes dy grave. Po të njëtë në kohë dhe personeli mjekësor thekson sa është më i letë komunikime me grunë gjatë procesit linjes me ato cilat vetëm kanë kalunën për sesionet tona edhe cilat janë të vedjesuara për gjithë procesin e linjes, kanë përjetu shtatzanimat shëndeshme sepse janë matë kujdeshme gjatë shtatzanis edhe gjanat e tjera. Edhe një aplikacion që më ka bërë përshtypje është që ka të bëjë që i kushtohë gjithës i nënave dhe fëmijive dhe shumë informacione ka aty. A mund të nga të rëgosh sa ka qenë i sukses? Shumë në muajnë e kaluar është lansuar, por sa ka një hurime teknologjin dhe përdorimin në nënat? Po, në arsye pse kemi dashur me zhvillu edhe një aplikacion është me qenë se shërbimet e qendrave mundem me thonë janë pak më të kufizuara për gratë cilave nuk ju konvenon lokacioni. Tash jemi në 6 qytete të Kosovës, mirë po ka edhe prej qyteteve tjera cilat ka nevojë të informohen, nuk mundet më ardhë në janën prej këtyre qendrave. Atër kemi dashur me zhvillu edhe një platformë elektronike ku ju ofrohet një mundësi tjetër grave që të informohen. Diri me tash, është lansu muajin e kaluar, ka sukses, ne shohim sa po shkarkohet aplikacioni. Informatat që janë aty janë, dëmë thonë, matë pak të azisa sesionet e qendrave, mirë po ndërlidhet programi i qendrave me aplikacionin, edhe ka informata bazike prapo e ceki rrëdhë shtazanis, rrëthu shyri gjatë shtazanis, kujdesit për fëmijën. Është aty edhe janë disa kategori tjera të aplikacionit, për shambull kalkulimi kontrakcioneve, që është një kategori në aplikacion që nuk mundet me u gjetë në aplikacionit tjera, ku gratë dhe me thonë mundet me i matë momentin kër fillojnë dhimbjet e lindjes, për me ditë edhe qysh me në qarë minutaje, me qëfar teknika të frymarjes me menagju ato dhimbjet lindjes. Është e mira e aplikacionit është aplikacion në gjuhën Shqipe, që për ato gratë cilat nuk e kuptojnë gjuhën angleze, ku ka 100 aplikacione në gjuhë, e kanë këtë mundësi që në gjuhën e tyre amë të informohen. A keni bërë ndonjë test se sa din të përdorin, se kemi të bëjmë edhe me gratë të tjera, të cila janë të pashkolluara, nështëta me shkollën më të ullë, më pas me teknologji nuk kanë shumë njohëri, jetesa në fshatra dhe jo shumë njohëri mes kësaj? Jo, ende nuk e kemi bo, edhe ide shumë e mirë, po në fakt në jo që kemi ngecur si fondacion, mirë po
nuk është jemi zgjeru shumë në vizet rurale, nevoja është e theksume, mirë po në munges, prapë po thënë, munges të fondeve për me mbri deri në ato vise, ne jemi duke mundu me zhvillu ide të projekteve, qysh me rritë qasjen tonë da i grave cilat jetojnë në vise rurale. Ka disa idejat e tjera cilat jemi të i punu, mirë po gradualisht besoj që ka murit edhe qasja e shërbimeve të qendrës edhe në viset ma rurale. Po, të flasim pak edhe për një ide tjetër shumë kreative që ka qenë Tesha Vesha, dyqanët që ju ofruhen, do të thëtë, veshën bati për nënat dhe fëmijet, si po e cënë, sa kanë qenë të sukses, shme më besoj që ka qenë e mira e dy paleve, edhe për një nënat të lirojmë hapsiren dhe të bëjmë mirë për të tjirët. Edhe kjo ka qenë pikrisht ideja, dhe dyqani Tesha Vesha tash është një, si me thonë, një metod tjetër e financimit programeve, pra i kemi eventet, i kemi grantet që kryesisht janë përmes projekteve të ndryshme që vijnë prej ambasadave së organizatave ndërkombëtare dhe është kjo forma e tretë që është përmes dyqanit, pra gjitha shitjet në dyqan, të hullat prej shitjive në dyqan, financojnë këto programe, disa prej cilave i përmenda ma herët. Dyqani po ecën mirë, tash jemi me dy pika në Prishtinë. Njëna është mbrapa qendrës kryesore të mjekësis familjare të Qafa dhe tjetra është përballë bustit të Enver Malokut në Bregun e Diellit. Ka mobilizim qytetarëve dhe me sjell Tesha, po edhe me ardhmë ble. Unë e vetë po ble aty, edhe janë, dhe më thonë, rrobat janë të përzgjedhura, nuk është që donacionet cilat na vinë, të gjitha janë për të ekspozu. Aty bëhet një seleksionim i donacioneve që na vinë për shitje dhe pjesa tjetër që nuk është për shitje, për shkak se janë ndoshta shumë të përdorura ose janë më të shkyra ose diçka, atëherë ato shkojnë si donacion në organizatat e tjera ose direkt në spitale. Do të thonë çdo donacion që vjen në dyqan nuk humbet, ose ekspozohet për shitje ose dhurohet në spitale ose organizatat e tjera. Po, bashkëpunim i ndërimit tani e keni me ÇKUK dhe gjithsesi me disa të tjera që e thanë në 6 komuna. A e keni menduar të zgjeroni me siguri dhe kërkesa mund të jetë më e madhe? Po, bashkëpunimi ose programe tona kanë qenë gjithmonë më tepër të orientuara në ÇKUK, megjithëse numri është më i madh i pacientëve aty. Prej vitit kaluar kemi fillu më zgjeru edhe jashtë Prishtinës, kryesisht për shembull me qendrat informuese që i kemi hapë edhe në Ferizaj, Kaçanik, Mitrovic, Prizren e qytetet tjera. Punojmë edhe me nivel primar, pra me qendrat e mjekësisë familjare, po edhe me spitalet rajonale. Mirë po mundem me thënë që 3-4 vitet e para fokusi ka qenë më tepër në klinikën e neonatologjisë dhe ginekologjisë në ÇKUK. Prej vitit kaluar kemi fillu më zgjeru edhe jashtë Prishtinës. Kërkesat na vinë prej gjitha niveleve të institucioneve. Ne gjithashtu përveç direkt me institucione shëndetësore në këtëra spitalet edhe qendrat e mjekësisë familjare, ne punojmë edhe me Ministrinë e Shëndetësisë, ku jemi një farfor me një za, ngrisim zanin, kur shohim që ka nevoj për intervenime në zhvillim të politikave shëndetësore për nanat edhe fëmijet. Kështu që mundohemi që të punojmë me gjitha institucionet, edhe njëkohësisht edhe me nanat edhe fëmijet që janë përfitues kryesor të ndihmës sonë. Po, jemi gati në fund të bisedës, do të di për gjendjen dhe nevojën ku ka më së shumti nga terreni që ju është një intervenim, ku ka më së shumti të investohet apo të bëhet më shumë? Në basta saj që ka ne punojmë... Më fali, për shumë kemi nonat të cilat rrisin vetë ushqyëse, rrisin vetë fëmije, kemi fëmijë, bonjak dhe të tjera, qëfar është duke u bërë me ta? Në rasti, dhe me thonë fëmijëve bonjak, ose ajo nuk është që ne direkt ndihmojmë, mirë po, në rastin kur për shembull praktisen fëmijët në spitale, ne mundohemi që të këshillojmë nënat, ose personat përgjegjës, së paku ku të orientohen për të ofruar ndihmë fëmijëve, dhe me thonë të kategorive të ndryshme, në rastin konkret nëse janë me lindin me ndonjë smundje të ndryshme, ose në rastin konkret nëse lihen bonjak, ne mundohemi që të asistojmë
se ku të orientohen. Derisa nevoja që është direkte për shëndetin e nanës dhe fëmijës, vlen më theksu që vazhdojnë me pas një vedije mjaft ollë nanave për kujdesin para dhe gjatë shazanis. Mande kjo e parandalon shumë smundje të fëmijës edhe parandalon lindjet e parakoshme. Po vrejet që ka një numër në rritje të lindjeve të parakoshme ose të lindjeve të fëmijëve me probleme të ndryshme, të cilat disa prej tyre janë të shërueshme më njëherë pas lindjes, disa prej tyre kanë pasojë afat gjatë rritjes ose zhvillimit të fëmijës. Kështu që unë po mendoj ose në bazë të asaj që kanë kemi arrit me pa me punën tonë, nevoja për me u vedjesu gratë për më kujdes për shëndetin e tyre para shtazanis, po dhe gjatë shtazanis vazhdojnë me qenë shumë e theksume. Nevoj tjetër, për dalim me për para ku ka qenë spitalit tona kam pas nevoj gjashtëzakonisht madhe, sidomos pas luftës për medikamente dhe pajisje mjekësore, ajo vazhdojnë me qenë nevoj edhe tash, sidomos që po ndronë teknologjia, ndronë aparatet e tjere tjere, po një nevoj shumë e madhe është me ungrit cilësia shërbimeve, dhe me thonë me u ofru shërbime cilat janë cilësore dhe të krahasueshme me standarde evropiane. E për me arritë ato, ka nevoj për intervenime edhe në personal mjekësor, ka nevoj për intervenime edhe në protokole, për intervenime në politika shëndetësore në nivelin e ministris, në, do më thonë, leadership ose në organizim të spitaleve, trajnimet ndryshme për personelin mjekësore e tjere tjere. Kështu që nivelli vedijës edhe ngritja që si së shërbimeve shëndetësore janë dy prej nevojave matë mëdhaja që duhet me ju ofru nanave dhe fëmive. E që kjo në ta konë të gjithë ne të kontribuim nga pak. Pa tjetër. Falënderit shumë Rika që ishe pjesë e jona. Falënderit të shërojë punë të mbarë dhe uraj të takuemi në projekte të tila interesante. Falënderit. Të ndërruar shikua, si ftoj të mos ndroni kanalin në shkua për t'ju sjellur një material që besoj që shumë nga ne që jemi prëndër do t'na hyje në punë.